Lucia Nadin dhe Shqiptarët në Venedik është dokumentari historik i Iliri Zeirit që bazohet në hulumtimet e studiuese së njohur veneciane Lucia Nadin dhe vjen për publikun me mbështetjen e Këshillit të Ministrave. Me kontributin albanologjik dhe të rejat e zbuluara nga Nadin, mes të cilave dhe kopja e vetme origjinale e statuteve të Shkodrës, dokumentari vlerëson rolin dhe qëndresën e Shqiptarëve kundër pushtimit Osman, në mbrojtje të Trojeve dhe të krishtërimit evropian. Janë dokumentet historike që demonstrojnë që Shqipëria ishte brenda sistemit evropian dhe bënte pjesë në realitetin mesdhetar të Adriatikut, pra është në Europë. Statutet e Shkodrës flasin për këtë realitet. Për herë të parë në këtë dokumentar mendoj që shumë persona që nuk kanë lexuar librat mund t'i afrojnë kësaj historie të Shqipërisë, që është një histori europiane. Që ku kam lexuar librin e saj të parë Shqiptarët në Venedik dhe më pas Shqipëria e rigjetur Statutet e Shkodrës, kam vetë i mahnitur me pasionin e kësaj studiueseje të madhe për të na zgjuar nga gjumi ne shqiptarët e albanisë. Lucia Nadin na tregoi me veprën e saj se duhet të ngrem kokën dhe të jemi ashtu siç jemi në vërtetë. Jo ashtu siç na njohin apo siç u paraqitemi kokës së saj. Gjetjet e Lucia Nadin tregojnë se Shqipëria mesjetare ishte në fakt një Shqipëri europiane, një vend të cilin ajo e ka futur në hartën e atyre shteteve që i dhanë shumë historisë politike europiane.